Edhe këtë të shtun, ashtu si javën e kaluar, dita ishte rezervuar me orë të lira për të gjithë pensionistët. Pas një jave të izoluar në shtëpitë e tyre, të moshuarit mbushën sheshet dhe rrugët kryesore për të shfrytzuar orarin e liridaljes për të shëtitur. Ata thonë se urdhri i ri për shëtitjet ishte i domosdoshëm, pasi ata e kanë të pamundur të lëvizin ditëve të tjera. Jo, s'pa të mdal fare. Frikë kemi që si jemi bo, jemi basku, po mërzitëm, shpi mërzitëm, me thanë drejtëm. Ne pensionistat ato presim, kur të na jape në një ditë liri dalje. Unë kam punu infermiere, s'kam shumë frikë, po kam frikë për të rinjtë, që të paktën t'i mbrojmë ata. Po të tërë do mërzitëm, sepse të rinjtë mbyllur nuk ishe letë. Si do mos për mërshën tonë që kemi një jetë tërë që kemi lëvizim. Sa ditë brenda jo? Që ditë me parë që është dhe në urdhri, s'kemi dalë. Të domosdoshme janë, ne, unë e kuptoj, po themi që nuk e kam shumë problem. Ne. Ruemi, për të rujtë ruemi shumë. Mërzitja gjitha bashkë janë, po shpresojmë që të kaloj shpejt për gjithë. Të dhe gënjej që si jam mërzitur? Nuk themi, jemi mërzitur, po shumë që jemi me bashkë shortin, me fëmijët në shpi, kalojmë të lumtur. Në që se ka mundësi të nashtoj dhe një ditë tjetë në gjatë javës, të na kryo mundësi që gjithë kjo ambient të ketë ditë shka që pensionistit të vejë, të pi një kafe, të pi një shka, të ratë mbyllura. Disa prej të moshuarve shprehen se edhe pse jetojnë vetëm, të vetmit që i kanë ndihmuar janë të afërmit e tyre. Nuk kemi pasur nevoj, me gjithë edhe djemë të këtu i kemi, nuk kemi pasur nevoj, aty poshtë kemi zbritur. Në një mundiali nga jashtë që në asilë në i pazar njerë muaja, njerë 10 ditë. Smerem i fare me bashkine me këto, që dhe së shkujtuar. Unë me gruan, dy pensionistë. Kemi djalin, vajzën që në ndimojnë, në shpitë vete. Virusi për ata nuk është i vetmi problem, pasi nga pamundësia ekonomike, izolimi bëhet edhe më i vështirë. A me kja shoria, apo virusi? Po të bëjnë pyetjen dy. Mua kem shumë bashkije, i kem shua emnin, i kem shua disa herë, i kem marrë me kart identiteti, me krejtja, i kem shua me tëna, në një kategorike vetëm se i shpërdojnë në një si një ofin. Kjo është fundjava e dytë që pensionistët u lejuan të dalin e të shëtisin, duke respektuar një kohësisht rregullat e distancimit social.